tjetër, herë mi mbrëma miq, Super Sport, së bashku me Redi Jumë. Përde ka Marko Mas. Dalin dhe shumë skuadrë të fushë në lojës, starton tani finalja e Kupës së Shqipërisë, Besa Vllaznia, në stadiumin Kombëtar Qemal Stafa do të drejtoj një treshe slovene. Përsëri Poçi provon mes dy lojtarëve për të kaluar. Ka rritë kaloj topi Kraja, ka ndryrë me kokë. Djas Shkëmbi ka pranti Doçin. Krosimi drejt zonës, largon topi Kraja. Kraja. Kavaja ka një kontrol topin më gjatë, kurse Vllaznia tani der nga dal pospostohet, por me pak lojtar po sulmon. Ну.